Mirlinda Karçanaj, ish drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, u paraqit para oficerëve të Byros Kombëtare të Hetimit ku dëshmoi si personon hetim në kuadër të një çështjeje për tendera të dyshuar. Karçanaj dyshohet se ka qenë pjesë e një grupi kriminal të cilin SPAK e lidh me dy biznesmenët Ergyz Agaçi dhe Ermal Beqiri, të përfshirë në listën e të shumë kërkuarve nga drejtësia. Thirrja e saj për të marrë në pyetje erdhi pak kohë pasi SPAK përdori si provë një dëshmi të ish zëvendësit të saj, Daniel Shima, i cili e implikon Karçanaj në procedura të dyshimta për përcaktimin e tenderave të institucionit. Me vendimin e gjykatës së posaçme, Karçanaj vazhdon të qëndrojë në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Të martën e kaluar kjo gjykatë hoqi të njëjtën masë për ish zëvendësdrejtoreshën e Akshit Hava Delibashi, duke zëvendësuar me detyrim paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit. SPAK ka zbardhur se grupi i Agasit dhe Beqirit dyshohet se urdhëronte rrëmbime të rivalëve në biznes dhe i detyronte ata të hiqnin dorë nga tenderat e Akshit. Hetimet janë zgjeruar edhe në përfshirje të disa biznesmenëve dhe zyrtarëve të policisë, ndërsa organi i akuzës vijon mbledhjen e provave dhe dokumentimin e plotë të aktivitetit të grupit.